Agjencia për Inteligjencë të Brendshme në Gjermani e klasifikoi të premten partinë e ekstremit të djathtë Alternative für Deutschland si një entitet ekstremist që kërcënon demokracinë, një veprim që i mundëson asaj të monitorojë më mirë partinë që doli e dyta në zgjedhjet federale të shkurtit. Statusi duhet ta bëjë më të lehtë për autoritetet të përdorin metoda sekrete për të monitoruar partinë, për shembull, duke rekrutuar informatorë konfidencialë dhe duke përgjuar komunikimet. AFD nuk iu përgjigj menjëherë një kërkese për koment nga agjencia e lajmeve Reuters. Kuptimi i Partisë për Popullin i bazuar në përkatësinë etnike dhe prejardhje nuk është në përputhje me rendin demokratik dhe të lirë, tha kjo agjenci. Ai synon të përjashtojë grupe të caktuara të popullsisë nga pjesëmarrja e barabartë në shoqëri, t'i nënshtrojë ata përballë një trajtimi që shkel kushtetutën, thuhet ndër të tjera në përcaktim. AFD nuk i konsideron qytetarët gjermanë me prejardhje emigrantësh nga vendet kryesisht muslimane si anëtarë të barabartë të popullit gjerman, shtoi Agjencia për Inteligjencë të Brendshme në Gjermani.